ka qëllim kryesor të legalizohen paratë e krimit. Ju e keni qartë se nuk ka shqiptar të ndershëm i cili me punën shtesë që mund të bëjë të mund të siguroj 2 milion euro. Vjedhja vazhdon non-stop. Këshilltari i ministres Belinda Balluku i tendrave me 99.99% rezulton se ka rritur fitimin e kompanisë ti duke shitur dhe blerate në 4 muaj 600 herë. Miq, siklet çka keni? Ne do të pastrojmë baratin të siklet. Për gjithë çunat që na dëgjojnë. Që ka një problem Isli. Ajo që thot zoti Berisha është e vërtet, por ajo që thuhet për çunat e Londrës apo kushdo tjetër që mund t'i ketë bërë këto tazë me paratë e drogës, nuk mund t'i sjellin në Shqipëri për faktin e vetëm se vetë sjellja e tyre me valixhe nga një vend në një vend tjetër për bën krim dhe një vepër penale dhe në asnjë shtet të botës nuk lejojnë, kështu që në momentin e parë që ata do dalin nga strofulla e tyre për të shkuar në aeroport apo kudo qofshin që të vinë në Shqipëri, atje do qëndrojnë dhe mund të burgosin dhe sekuestrohen. Pra që këtu prandaj në institucionet europiane hapin e parë janë kundër kësaj sepse është një shkelje e të gjitha rregullave. Por nga ana tjetër, unë mendoj se e gjithë kjo që po bëhet nuk do arrit të finalizohet qoftë për amnistin penale që i është bashkangjitur, dhe sepse këtu kemi ndesh pasaj me ligjin antimafia, por edhe spak i bie që tjetë në kundështim me vetveten. Por nga ana tjetër, unë e shikoj më shumë si një gjullurdi, një tymnaj që po bëhet pikërisht në këtë moment, sepse po ndodhin disa skandale. Inceneratorët janë një nga skandalet kryesore dhe është skandal shumë i madh. Dhe është skandal shumë i madh. Dhe do vazhdoj akoma që të zmadhohet realiteti dhe është e nevojshme që të hidhet diçka që të merren njerëzit më shumë ose ne ja ku jemi. Ku jemi sot këtu sepse duhet të harrohet për një moment. Prandaj nuk e shikoj që do finalizohet kjo pikërisht për këto dy faktor kryesore. Para përbën vepër penale vetë transporti parave dhe dyta është në kundërshtim me ligjin antimafia 1 dhe vetë SPAK do ketë probleme pasaj për të hetuar qoftë politikanë, se ne kemi dhe një ligj për familjarët e politikanëve që duhet të hetohen deri në gjeneratën e tretë, mos të gaboj. Kështu që ka një përplasje ligjesh brenda që nuk e lejojnë dhe vetë Shqipëria aspiron të hyjë në Bashkimin Evropian dhe ndoshta i hapen ato të shkreta negociatat.